Melian Trump, Melian Trump, presidenti Thaçi ja ka bo me sy dhe ja ka çu vetllën. Në një mo... Ja ka çu vetllën në një moment delikat dhe krucial për Kosovën, ndërsa pas kësaj shkrepje sporadike të syrit godet presidenti Thaçi, ku e përshëndet grunë e Trumpit me këngën, prej Parisit t'i lëshova sytë, kur ta pash synin tu ma livrit, me korrigjim krejt kum habit. Vazhdoj me lajmet e radhës. Një lajm mjaft interesant. Kosovarët nuk po mujnë me dalë përjashta se janë bo kaps. Shkaktari i kapsit është liberalizimi i vizave. Burimet e tona nga Brukseli bëjnë të ditur se shtyhet liberalizimi i vizave deri ka fundi i kysmetit vitit t'ardhshëm. Ndërsa ministrja e Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha në një konferencë për shtyp lidhur me vizat deklaroi: "Çka m'u keni tek me këto vizat i madh i vogël, viza, viza, viza. Unë për veti s'po kam e le ma për juve." Vazhdoj me një lajm nga Shqipëria dhe Maqedonia. Policia kufitare shqiptare bën të ditur se me datën 11 11 2018, rreth orës 2 të mesnatës, një person i gjinisë mashkull me shami dhe i shminkun me lajner dhe me dimija afërsisht të dimenzioneve 11 metra gjatësi dhe 3 metra gjerësi ka kaluar kufirin Maqedoni-Shqipëri në drejtim të Hungarisë. Bëhet e ditur se ky person ishte Bëhet e ditur se ky person ishte Naile Grujevski, më falni Nikola Grujevski. Vazhdoj me një lajm interesant. Ky lajm nuk ka të bëjë as me shkëmbim territoresh, nuk ka të bëjë as me korrigjim, po ka të bëjë tip, tipik me ndarje. Mimoza Shkodra, Shkodra pas ndarjes nga Seldi reagon ashpër rreth shiut në Shkodër me këngën. Mendova se po binte shi, po ato ishin lot e mi. Po, ja. Shikues të nderuar regjia më bën me dije se në këto momente kemi një linjë drejt për drejt nga stadiumi Fadil Vokrri, ku po zhvillohet ndeshja e madhe mes Kosovës dhe Azerbejxhanit. Aty e kemi korrespondenten apo korrespondentën tonë. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Faleminderit shumë. Vazhdojmë me duartrokitje sepse unë nën duartrokitjet e juaja zonja zotri, mysafirë të nderuar, i ftoj Tukulukat! Shikues të nderuar, mirëmbrëma, po japim lajmet. Lajmet e orës edhe 15 në qyshk të Pejës pak pa hi në Zahaq. Lajmet nga vendi, rajoni, Ballkani dhe terasa e shpijes. Ne si televizion prej datës 15 nëntor jemi përgatit për lajmet dimrore, sepse lajmet i kemi pajisur me zinxhir dhe me gumat e dimnit, me qëllim që mos na rrshasin lajmet. Kështu që Pajisnu edhe ju dhe pini çaj kamomil për një lajm të shëndosh. Ne si televizion tani kemi hapur dhe dy kanale të reja, kanalizimin e ujrave të zeza dhe kanalin e YouTube-es. Po ashtu televizionin tonë mund ta gjeni edhe në valë të gjata, Elvana Gjata me kom të gata se të prenë si shpata e të ban mish e lakna FM stereo. Po ashtu televizioni jonë ban edhe me baskin veç me ditë për mas me jashti. Këto lajme vlejnë për të gjithë ata pleq dhe plaka që thujnë shuni, shuni se ja nisën. Me ju sonte unë Rrakateli i Sames. Vazhdoj me një lajm që po ban bam e bim e Serbinë që tash për një me 100% po ja shtim. Ku e gjithë Kosova këto ditë ishte Black Friday, ndërsa na Serbisë ja kemi bo Block Tax Friday 100% me mundësi të vazhdimit e tjera me tjera. Dhe pas kësaj takse ne preferojmë që të kontribuoni dhe të zhvilloni produktet vendore. Vazhdoj me lajmet. Vazhdoj me një lajm nga Franca e Epërme. Presidenti i Republikës së Kosovës Korigjim Thaçi gjatë qëndrimit që pati në Francë zhvilloi tri takime të rëndësishme, një takim Trumpinor, një takim Putinor dhe një takim Merkelor. Si dhe një takim të msheft në orët e vona të natës, takim sy me sy, hun me hun, gojë me gojë, shpinë me shpinë, bark me bark me atë fisniken e Donald Trumpit. Ndërsa, sipas media franceze, Gijon, Sofolon, Golon, Vlan, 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 Gilon, Melian Trump, Melian Trump, presidenti Thaçi ja ka bo me sy dhe ja ka çu vetllën. Në një mo... Ja ka çu vetllën në një moment delikat dhe krucial për Kosovën, ndërsa pas kësaj shkrepje sporadike të syrit godet presidenti Thaçi. Ku e përshëndet gruan e Trumpit me këngën Prej Parisit t'i lëshova sytë, kur ta pash synin tu ma livrit, me korrigjim krejt kum habit.